Ndërkohë që fluksi I pushuesve ka arritur pikun në këto ditë të nxehta të muajit gusht, rajoni I Durrësit mbetet një nga destinacionet më të preferuara për pushimet verore. Kamera e televizionit Adrianet ishte sot e pranishme në hapësirën bregdetare që ofron plazhi tradicional I Durrësit. I te mbushur me pushues, ky plazh edhe këtë vit vazhdon të vuajë mungesën e hapësirave publike. Nëse vitet e kaluar ishim mësuar të shihnim pak hapësirë të lënë të lirë për plazh publik, për gjatë kësaj vere nuk mund të flasësh më për një gjë të tillë. Ata të cilët ndjejnë më tepër këtë padrejtësi të bërë në kurrizë të tyre janë qytetarët dursak, kryesisht pensionistët. Ata nuk I përballojnë dot çmimet e plazheve private dhe teksa dalin nga shtëpitë e tyre, marrin me vete nga një karrige për të ulur, por fatkeqësisht janë të detyruar të qëndrojnë të ekspozuar në rrezet e diellit pothuajse gjatë gjithë ditës. Jam qytetare e Durrësit, jemi shumë të dëshpëruar. Nuk kemi një cop ven me bo plazh. Edhe bregu na I kanë zanë. Imagjino detin që po e bllokojnë komplet me skaf për të kalu skafat. Të shkoni te Hekurudha aty, nuk ka vend ku me nejt, sigur edhe një kokër mollë me hedh. Nuk e di si do zgjidhet ky problem. E kemi 10 vjet që flasim edhe asnjë gjë nuk është bë. Tu ardh dhe tu bë më keq. Sot erdha, thonë që 5000 lekë. Po pensionist. Edhe këto pensionist, edhe të tjerë, jo vetëm neve, po edhe të tjerë. Këto e ky daka e me rame me gjitha mjaftu pasurum. Ta lejm popullin të bëj diçka. Ai që nuk ka takat, ta blej atë çadrin, të vej çadrin e vetë të rri aty. Kush e di sa herë ngrihet ky problem? Edhe nuk gjen zgjidhje. Absolutisht as me vendja këtu në këto pisuajqet e plazhit. Ku po pushoni gjatë këtyre ditëve? Këtu. Keni marrë karriket edhe porimin? Asi gjë tjetër. S'ke ku gules, s'ke ku është. Vetëm betoneve. Kënë të mërë të mirë një shazlonë, qëfar ju kanë të tanë? Po, do 3.000 lek, ose 5.000 lek, marrë shumë shazlonë. Tjetër s'ka. Jam invalid edhe nga sytë, edhe nga kambat, ma 1.130.000 lek. Qa të bajtë, marrë I lachet? Apo të vi këtu, se më ka thënë doktori, ke nevoj për detë. Tu e erdhëm thanë me 5.000, mua s'më dele sapi me 5.000, por I me burën këtu. E smur nga sytë, nga kambën, nga të gjitha, nuk e di se qarë qeverie kemi neve. Ishte këtu një vend vjetë, u kënaqëm, si vjetë s'kemi fare. Problemi I mungesës së plazheve publike për pushuesit çdo vit e më tepër po merr përmasa të mëdha. Në jo pak raste janë shënuar edhe incidente nga ana e pushuesve me poseduesit e bizneseve për zaptimin e hapësirave publike nga këta të fundit. Sipas një vëzhgimi të kryer duke filluar nga ura e Dajlanit e deri tek sektori Iliria, edhe pse duhet të ofroheshin 4 hapësira publike për të shfrytëzuar nga pushuesit, asnjë e tillë nuk gjendet.